Kryeministri Edi Rama vlerëson prestigjin e Shqipërisë në arenën diplomatike ndërkombëtare duke I dedikuar këtij momentumi sipas tij një shënim të gjatë politik e publik që ndau me 1.5 milion ndjekësit të tij në rrjetet sociale. Kryeministri njofton se javën e ardhshme Shqipëria do të drejtojë Këshillin e Sigurimit në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara në New York, e sipas zotit Rama, njëri ndër motivet që duhet na bëjë krenar është fakti se megjithëse në Ballkanin Perëndimor shqiptarët janë të shtrirë në disa shtete, Shqipëria është shembulli veçantë sipas tij I mos abuzimit me komunitetet etnike të saj të pranishme në vende të tjera. Në kur nuk nxisin trazira etnike as në shtetet fqinje, shkruan Rama. Mesazhi I dytë që duhet nënvizuar për kryeministrin është reforma e sistemit të drejtësisë, e cila edhe për shkak të dosjes së Fredi Pelerit dhe toneve diplomatike që ajo solli me Greqinë fqinje së fundmi, shpjegohet nga kryeministri edhe një herë se ai personalisht nuk do të ndërhyjë në luftën kundër korrupsionit e krimit të organizuar. Mesazhin e tretë kryeministri e dedikoi në këtë postim situatës mes Kosovës dhe Serbisë. Pavarësisht shkruan zoti Rama për lidhjet tona të ngushta me Kosovën, si shteti tjetër shqiptar në kufi me Shqipërinë, ne kemi qenë, jemi dhe do të jemi të përputhur plotësisht me linjën e përpjekjeve të ndërkombëtarëve. Kryeministri fton Serbinë të dalë nga llogoria e absurdit të mohimit të realitetit dhe të veprojë në mirëbesim, duke zbatuar planin franko-gjerman. Zoti Rama sill në vëmendje edhe anulimin e mbledhjes në qershor mes qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës, duke argumentuar se Shqipëria është një antar përgjegjës I komunitetit euroatlantik, edhe kur duhet marrë pozicion në raport me gabimet e Kosovës.